أسى تعلق بي واحتل وجداني وأذرف العين من دمع كهتان. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وجدي وأحزاني حق الوداع على قلبي لك مايا واجتاح فيه الأسى ينعى لفقداني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Falënderimi të kon Allahu subhanahu wa taala për çdo mirësi që na ka dhënë dhe së pari për mirësinë e imanit. Gjithashtu falenderoj vëllezërit të shoqatës së Nasiha për ftesën e tyre dhe për bujarinë e tyre dhe për mendimin e tyre të mirë, të cilët u treguan të gatshëm për krijimin dhe organizimin e këtij, domethënë simpoziumi. Dhe lutem Allahun subhanahu wa taala që ky të jetë i dobishëm për të gjithë ne. Dhe vëllezërit më kërkuan mua që të flas për një çështje, e cila në të vërtetë domosdoshmë është një çështje madhështore. Është një çështje për të cilën domosdoshmë ummeti islam ka vuajtur shumë, ka pasur prej saj shumë probleme, prej kohrash, prej shekujsh. Dhe unë nuk pretendoj që këtë çështje unë mund ta sqaroj dot të plot për pak ditë, domethënë për këto 2 ditë, por do përpiqem me lejen e Allahut subhanahu wa taala që t'ju jap juve një përmbledhje të shkurtër, që çdo njeri prej nesh të ketë një dieni minimale në lidhje me këtë çështje, ta ketë të qartë atë në veten e tij. Dhe për këtë arsye, domethënë unë shpërndava edhe këto librat që janë në gjuhën shqipe, gjithashtu edhe ato fletushkat, të cilët shpresoj për ju që t'i lexoni, sepse ato ju fusin juve në temë dhe ju krijojnë një përshtypje të përafërt me çështjen për cilën ne do flasim. Dhe çështja për cilën ne do flasim vëllezër është çështja e imanit. Çështja e imanit është çështje madhështore, edhe siç kanë treguar domethënë gjithashtu edhe selefët dhe dietarët, çështja e imanit është çështja e parë në të cilën njerëzit ose muslimanët ose ummeti kanë rënë në kontradikt. Prandaj dhe sqarimi se çështja është shumë madhështore. Dhe tema për të cilën ne do flasim në mësimin e sotëm, me lejen e Allahut subhanahu wa taala, është çështja e rëndësisë që ka sqarimi kësaj çështjeje. Rëndësia që ka sqarimi kësaj çështje është, domethënë, hyrja në këtë temë. Sepse pyetja e parë që mund të bëjnë shumë njerëz është: a duhet ne të flasim për këtë çështje apo jo? Para, e dyta, ka shumë njerëz të cilët janë të trembur për kësaj çështjeje. Edhe nga që janë të trembur, thonë nuk duhet me fol për këtë çështje. Heshni më mirë. Prandaj dhe është e rëndësishme që ne të tregojmë disa pika si fillim për treguar rëndësinë që ka kjo çështje dhe peshën e madhe që ka kjo çështje, që njeriu të bindet me të vërtetë që ai duhet ta njohë këtë çështje. Muslimanët, besimtarët, sidomos, domethënë unë shoh këtu mashallah fytyra, domethënë njerëz të cilët domethënë shpresoj se u ka ndryshuar Allahu fytyrat e tyre me dritën e imanit,
njerëz të cilët janë të interesuar për të mësuar fenë e tyre dhe normalisht njohja e imanit është nga çështjet kryesore të fesë. Prandaj duhet njohur dhe duhet ditur për çdo njeri prej nesh kjo çështje, sepse prej saj varen shumë pika që do t'i tregojmë në vijim. Së pari, mund të themi për të çështje që Allahu i Madhëruar e ka përmendur çështjen e imanit në Kur'an, në shumë ajete. Dhe Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar në Kur'an që ne të meditojmë në ajetet e Kur'anit. Të meditojmë do të thotë që ne të përpiqemi të kuptojmë ato dhe të nxjerrim prej tyre dobit që ka dashur Allahu i Madhëruar na i tregojë neve. Prandaj thotë Allahu subhanahu wa taala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Thotë ky është një libër i begatshëm që ne ta kemi zbritur ty që njerëzit të meditojnë në ajetet e tij. Dhe ndër ajetet të cilat kanë folur, do të thonë, ka treguar Allahu i Madhëruar në Kur'an janë ajetet e imanit, në të cilat janë treguar kush janë kufijtë e imanit. Kush janë ato kufi të cilat po i të kaloj njeriu del nga imani, del për në kufër. Për këtë arsye ne kemi detyrë të njohim këto ajete dhe t'i kuptojmë ato, por jo me të kuptuarin ton personal, por në atë lloj forme siç e kanë kuptuar selefët tan, sahabët e nderuar dhe brezat e devotshëm dhe të ditur të udhëzuar. Edhe ky lloj, domethënë detajimi, domethënë që këto duhen kuptuar argumente siç e kanë kuptuar selef do shumë e rëndësishme. Prandaj tregohet që Ibn Abbasi radhiyallahu anhu kur shkoi të dialogonte me Khawarijët që kanë qenë grupi i parë, të cilët kanë kundërshtuar në këtë çështje, pyetja e parë që u bëri atyre u tha: kush prej sahabeve është me ju, me mendimin tuaj? Edhe nuk i kthyn përgjigje, sepse ata e dinin shumë mirë që asnjë prej sahabëve nuk binte dakord me mendimin e tyre, me mendimin e Khawarijëve. Edhe kjo tregon që ata një prej gabimeve të tyre të madhështore që bën kur humbën ishte sepse ata kundërshtuan brezin më të devotshëm, brezin e sahabëve. Domethënë kundërshtuan ixhmaun e umetit islam. Edhe kundërshtimi i ixhmaut i çoi ata në këtë lloj devijimi, i cili ishte një nga devijimet më të rënda dhe një nga shembujt më të këqij që lanë ata në umetin islam, kur hapën portën e bidatit edhe të humbjes edhe të devijimit në fen islame. Dhe domethënë ideja është që Allahu subhanahu wa taala ka shpjeguar domethënë në Kur'an çështën e imanit, edhe ne ka urdhëruar ndër të tjera që ne të meditojmë këto ajete. Dhe një prej ajeteve më të qarta të cilat kanë folur për imanin, edhe e kanë shpjeguar atë në formë shembulli se Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ka treguar shumë herë shembuj, është fjala Allahu subhanahu wa taala që thotë: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitu wa far'uha fi as-sama' tu'ti ukulaha kulla hin bi'idhni rabbiha wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun." Thotë Allahu subhanahu wa taala, a e ke parë ti ose nuk e ke parë ti si Allahu i Madhëruar ka dhënë shembullin e fjalës së mirë si pemë e mirë. Thotë si pemë e mirë, rrënjët e saj janë të palëkundshme, edhe degët e saj ose trunguj se degët e saj ngjiten deri në qiell. Ajo jep frytet, domethënë kjo pemë jep frytet her pas here me lejen e Zotit të saj. Kështu Allahu i sjell shembujt për njerëzit që ata të përkujtohen. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i ka pyetur sahabët për këtë ajet, që ata ta kuptojnë. Kuptojnë shembullin që ka dashur thotë Allahu i Madhëruar në këtë ajet. Edhe ky shembull është shembulli i imanit. Ky shembull është shembulli i imanit. Ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam hadithin që transmetohen Imam Buhariu dhe të tjerë nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu thotë: shembulli i besimtarit është si shembulli i një pemë, thotë jeshile, të cilës nuk i bien gjethet. Thotë, a mund ma të regoni se kush është kjo pemë? I pyet sahabët. Dhe kjo është një metodë profetike që profeti sallallahu alajhi wasallam i pyeste që nxjerrjet për tyre përgjigjen. Sepse në këtë lloj forme i gjend ata më të përgatitur dhe më të përqendruar në atë që dëshironte t'u jepte profeti sallallahu alajhi wasallam. Edhe fillon njerëz duke thënë që njëri thoshte është kjo, njëri është kjo, thotë Abdullah ibn Omeri, po tregoni gjithë pemët e shkëtirës, por nuk i shkojnë ndonjërit prej tyre ndërmend që kjo pemë është palma, an-nakhla. Kurse Abdullah ibn Omeri, i cili ishte i vogël,
thotë më shkon në mendje se palma mirë po kisha turp të flisja përpara të mëdhenjve. Domethënë kjo tregon në formë qartë se si profeti sallallahu alajhi wasallam jo vetëm që ua tregon këtë ajet i cili flet për çështjen e imanit veçantë dhe e përshkruan imanin si pema e palmës, por ua tregon domosë se kush është kjo pemë, domethënë në anë të argumentimit domethënë konkret, duke i pyetur, duke u përgjigjur atyre që të kuptojnë ajetin, të kuptojnë shembullin dhe se kush është besimi në të vërtetë. Që njeriu ta di për kufizimin ose ndryshe që i themi definicionin e imanit për të ruajtur, sepse o vëllezër, njohja e imanit do të thotë njohësh kufijtë e islamit. Të njohësh kufijtë e fesë. Ato kufi të cilat po i te kalove, ke dalë prej saj. Dhe gjithashtu të njohësh ato kufi të cilat po u zgjeruan më shumë se ç'duan, është pa drejtësi sepse do futesh në fe atë që nuk është fe. Dhe po u ngushtuan më shumë se ç'duan, atëherë do nxjerrësh prej feje atë që është në fe. Dhe në të dy rastet kjo është një padrejtësi e madhe që u bëhet njerëzve. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala i ka thënë profetit të tij sallallahu alaihi wasallam: "Wa kadhalika uhayna ilayka ruhan min amrina, ma kunta tadri ma al-kitab wala al-iman, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina." Thot, kështu ne të shpallëm ty, thot, shpirtin e shpalljes tonë, domethënë si thosh shpalljen më madhështore që mund të ketë ekzistuar ndonjëherë. Thot ti nuk e dije që ishte libri dhe as që ishte imani. Nuk e dije. Por ne e bëmë të dritë me anë të së cilit ne udhëzojmë këtë dëshirojmë prej robërve tanë. Domethënë Allahu i Madhëruar i tregon profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë që ti nuk e dije që ishte imani. E këtu bëhet fjalë domethënë nuk e dije që ishte imani, jo thjesht si definicion, por që ishte imani edhe në praktik. Praktik dhe ato fryte madhështore të imanit të cilat njeriu i vjel që në këtë dynja përpara ahiretit. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam u ka mësuar njerëzve çështjen e imanit në hadithe të shumta. Dhe një prej haditheve që kanë folur për çështjen e imanit është hadithi i Xhibrilit. Dhe ky është një nga hadithet më madhështore të Islamit, i cili ka përfshirë të gjithë fenë islame. Edhe në të profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar se ç'është imani, domthonë ka treguar definicionin e imanit, domthonë me ato kuptime të veta të cilat i kanë shpjeguar dietarët. Edhe ndër tjera thotë, te hadithet transmeton Omer radhiyallahu anhu, transmeton Buhari dhe të tjerë dhe hadithe të Buhariut të Muslimi, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, imani është të besosh në Allahun, të besosh në melajket, të besosh në librat, të besosh në profetët, të besosh në ditën e gjykimit, të besosh në kaderin e mirë dhe të keq. Domethënë ky është, domethënë normalisht është një përkufizim i qartë, të cilin e ka dhënë profeti sallallahu alajhi wasallam imanit, e normalisht u ka pas për qëllim imanin e zemrës, dhe jo imanin e jashtëm i cili shfaqet. Edhe pastaj në fund hadithi thotë, ky ishte Xhibrili, i cili erdhi dhe e pyeti profetin sallallahu alajhi wasallam për t'u nxjerrë njerëzve, për t'u treguar njerëzve ç'është imani. Ky ishte Xhibrili, ju erdhi juve për t'u treguar juve fen tuaj dhe e quajti imanin fe. Prandaj edhe Imam Buhariu vet ka treguar, thotë, kam takuar me mira ose me domethënë mbi 1000 dietar, thotë, mbi 1000 dietar. Në një kohë të gjatë, thotë, për kohë domethënë rreth 40 vjetësh, të gjithë thoshin feja është fjalë dhe vepra. Domethënë feja, domethënë qëllimi i këtij është besimi. Dhe quante besimin fe ose fen besim është e njëjta gjë. Thoshte është fjalë edhe vepra. Gjithashtu edhe selefët tan kanë pasur domethënë qëndrime domethënë të qarta në lidhje me çështjen e imanit, dhe kanë folur fjalë të qarta në çështje. Dhe kanë treguar se çfarë kanë folur dietarët e parë të hershëm nga sahabët, tabiinët dhe brezit të tretë në lidhje me këtë çështje. Prandaj Imam Shafiu thotë kështu: ka rënë dakord sahabët, tabiinët, edhe ata që kanë ardhur mbas tyre, të cilët ne i kemi takuar, thotë, kanë rënë dakord gjithë këta që imani është me fjalë dhe me vepra edhe me niyet. Nuk vlen asnjëra prej këtyre të trejave patjetër. Domethënë Imam Shafiu këtu na shfaq neve rëndësinë që ka kjo çështje. Kjo çështje thotë është aq madhështore sa për këtë çështje kanë rënë dakord të gjithë dietarët e ummetit islam. Kanë rënë dakord gjithë sahabët, gjithë tabiinët edhe brezi i tretë. Atë që kanë çështje shumë madhështore. Domethënë një çështje në të cilën kanë rënë dakord ummeti islam, normalisht ajo është një çështje më madhështore se çdo lloj çështje tjetër në të cilën nuk kanë rënë dakord ummeti islam.
Bëhet fjalë ummeti islam kanë për qëllim ehli sunnetin dhe xhamatin. Nuk kanë për qëllim grupet e humbura. Gjithashtu domethënë fjalë Imam Buhariu do treguam madje është një pikë tjetër që tregon rëndësinë e kësaj teme është dhe çështja e librave që janë shkruar në këtë çështje. Domethënë përveç se kjo çështje është sqaruar në Kur'an dhe në Sunet dhe dietarët kanë rënë dakord për qartësinë e kësaj çështje dhe kanë sqaruar me fjalë të qarta të sakta, gjithashtu dietarët kanë shkruar libra për këtë çështje. Për libra më të njohur që janë shkruar në këtë çështje është libri i Ibn Mendes. Ka shkruar Kitabul Iman me emrin ka libri i Imanit. Gjithashtu dhe Ibn Abi Shaybe me njëjtin titull. Gjithashtu dhe Abu Ubaid al-Qasim Ibn Salam me njëjtin titull. Gjithashtu Imam Bayhaqiu me titullin Shu'abul Iman, degët e imanit. Dhe ka treguar në të degët e imanit të cilët janë treguar në hadithin e profetit sallallahu alajhi wasallam që thotë degët e imanit janë 60 disa degë ose 70 disa degë, ka treguar ato në formë detajuar dhe ka treguar që për këtyre degëve janë disa lloj gjëra të cilat janë fjalë, për këtyre degëve janë disa gjëra që janë vepra, për këtyre degëve janë disa gjëra të cilat janë punë zemrës, e më radh. Gjithashtu për këtyre është Sheikhul Islam Ibn Taymija që ka shkruar një libër, Kitabul Iman, që është nga librat më të mëdhenj që janë shkruar në këtë çështje. Jo vetëm kaq, por dietarët kanë shkruar edhe në libra që kanë qenë më të përgjithshëm, kanë lënë një kapitull të veçantë për çështjen e imanit. Kjo tregon normalisht se sa rëndësishme është temë. Fillojmë nga Imam Buhariu, por Imam Buhariu te libri vet Sahihu i tij, domthonë Sahih al-Jami' ka vënë një kapitull në fillim, domthonë mund të jetë kapitulli i dytë ose i tretë i librit të tij ka vendosur Kitabul Iman, kapitulli i imanit, dhe në të përmend hadithe. Dhe sipër çdo hadith ka vendosur një temë, ka titullin e temës edhe hadithin, i cili tregon vërtetësinë e asaj që dëshiron të vërtetojë Imam Buhariu dhe këto hadithi ka përmendur përse për të kundërshtuar dy grupet kryesore të cilët humbën në këtë çështje, që ishin Khawarijët dhe Murxhijet. Dhe po ta shikosh në mendje aty ka përmendur rreth 50 hadithe, që është goxha numri i madh i hadithesh, rreth 50 hadithe në të cilët tregon për imanin, edhe definicionin e imanit dhe çfarë ka qenë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam iman dhe çfarë nuk e ka quajtur iman. Si përgjigje kundrejt atyre të cilët kanë gabuar në çështje. Gjithashtu edhe Imam Muslimi e ka bërë diçka të tillë. Gjithashtu edhe Imam Tirmidhiu dhe Nesaiu edhe të tjerë. Madje edhe dietarët që kanë shkruar libra në akide të veçanta, ata kanë folur për çështjen e imanit, për tyre është një nga librat më të njohur është libri Usul i'tiqad ahli sunne që e ka bërë Lalekai, gjithashtu edhe libri Libane Ibn Battah, edhe dietar të tjerë selefëve që kanë shkruar libra dhe në to kanë folur për çështjen e imanit, kanë sqaruar to në formë të gjerë. Të gjithë këto pse që të sqarohet çështja e imanit tek njerëzit. Prandaj domun këto gjëra thuhen si përgjigje për ata të cilët tremben për këtë çështje dhe thonë ju lutem mos flisni për këtë çështje. Ne i themi gjithë këto që kaluan janë argumente të cilat tregojnë që ne duhet të flasim për këtë çështje patjetër. Jo vetëm kaq, por kemi edhe dy aspekte të tjera. Aspekti i parë për këtyre dyve që po them, për të cilat neve na nxisin që të flasim për këtë çështje, thotë aspekti i parë është që e kundërta e imanit kush është? Është kufri. E kundërta e imanit është kufri. Edhe besimtari duhet ta njohë se kush janë kufit e imanit dhe të islamit, mbas të cilave njeriu po qese i kalon del në kufër. Sepse Allahu i madhuar ka thënë Kur'an: "O men yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu." Dhe kush e mohon imanin, atij është shir puna e tij. E normalisht kjo, domethënë, është gjë madhështore dhe madje kjo është këtu varet fitoria ose humbja e njeriu tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu që njohja e imanit dhe e kufrit është shumë domosdoshme, njeriu di se kur ai ka shkelur këto kufi dhe kur nuk i ka shkelur. Në kohë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në hadithin e saktë që në kohën e fundit njerëzit thotë do gdhihen besimtarë dhe do ngrysen qafira, dhe do ngrysen besimtarë dhe do gdhihen qafira. E shesin fenë e tyre për shkak të një dynjaje të pakët. Njeriu domethënë normalisht që ka sadopak besim në zemrën e tij. Bëhet fjalë, po që se njeriu ka besim në zemër ka edhe për jashtë iman. Kjo është duhet të jetë e qartë dhe do të shpjegohet në shëmtimin e ardhshëm, po. Njeriu që ka sadopak besim në zemrën e tij dhe ka frikë ndaj Allahut, i bën pyetje vetes, a jam unë prej tyre? Po që ta dish ti a je si prej tyre, duhet dish se kush janë kufit.
Do të dish të kufi, kështu që shumë e domosdoshme. Nuk është mbase domosdoshme që çdo njeri për nesh të di të gjitha detajet që kanë folur dietarët për të çështje, sepse për të çështje janë shkruar libra, madje bashkohësit tan, dietarët e bashkohës tan kanë shkruar libra goxha të gjerë për të çështje. Një libër mund ta gjesh me 600-700 faqe për çështjen e imanit. Ka raste një libër 2 vëllime, ka raste 3 vëllime vetëm për sqarimin e çështjes së imanit. Edhe të kufrit gjithashtu libra në vete, të kundërt të islamit, të kundërt të imanit që e nxjerr njeriu nga imani. Kur njeriu justifikohet me ignorancë, kur nuk justifikohet me ignorancën e tij që di njeriu se kur del nga feja, kur nuk del nga feja. Domethënë gjithë këto gjëra domethënë normalisht kanë lidhje me kufrin dhe këto janë të rëndësishme. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka thënë Kur'an, ja jetë shumë thjesht, kul ya ayyuhal kafirun, thuaj o ju mosbesimtar. Kur thot Allahu më dhuar thuaj, domethënë na mëson ne që ne të themi o ju mosbesimtar. Po qëse ne nuk e dim se kush quhen mosbesimtar, atëherë kjo është fatkeqësi që ne na urdhëron Allahu për të thënë diçka kur ne nuk e dim se kush janë ata. Prandaj kjo normalisht domosdoshmë është domosdoshme që ne të njohim se kush quhet mosbesimtar. Kush quhet mosbesimtar? Normalisht domosdoshmë që tek kjo pikë, të çështja e njerëzit kush quhet mosbesimtar, njerëzit nuk janë gjithë njësoj. Ka disa njerëz që lënë mangët, ka disa njerëz që teprojnë, dhe ka disa njerëz që janë mesatar. Dhe ne lutim Allahun ta bëj për ato që janë mesatar në këtë çështje dhe në çdo çështje të fesë. Edhe normalisht te çështja e kufrit janë disa njerëz ose disa lloj njerëz janë të qartë. Janë disa njerëz të cilët janë të qartë në kufrin e tyre, dhe janë disa njerëz janë të qartë që janë besimtarë. Dhe janë disa njerëz që janë në dilemë. Dhe po të shikosh edhe selefët kanë pas disa mendime ta, për shembull, një prej njerëzve ka qenë më të njohur në histori, për shembull, ka qenë Bishr al-Mirrisi. Bishr al-Mirrisi ka qenë nga bidatçit të mëdhenj. Edhe selefët, domthonë disa prej tyre kanë shprehur që i ka dhënë nga imani, është bërë mosbesimtar. Kurse disa të tjerë nuk e kanë nxjerrë nga imani. Domethënë ka rënë kontradikt. Kështu që nuk kemi për qëllim domethënë gjithmonë që çdo person që ti ta nxjerrësh nga feja, po qëllimi është ta nxjerrësh atë të cilin ka urdhëruar Allahu dhe dërguari i tij për ta nxjerrë. Edhe mos nxjerrësh atë të cilin ta ka ndaluar Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam për ta nxjerrë. Kjo është shumë e rëndësishme. Normalisht kjo ka rregulla të veta, pastaj që duhem pasur parasysh te kjo çështje dhe ehli Sunnetit dhe xhamati ka rregulla të qarta në lidhje me çështjen e kufrit. Rregulla shumë të qarta. Prandaj un po them, edhe këtë merreni prej meje, nuk i lejohet asnjë muslimani që i gjykoj për një person, mbasi i ka hyrë në Islam, që ai është kafir pa e njohur këto rregulla të ehli Sunnetit. Po them e përsëris edhe një herë, nuk i lejohet asnjë muslimani që të gjykoj për një person i cili ka hyrë në fen Islam dhe ka shprehur dëshminë e Islamit, që të gjykoj për të që ky ka dalë nga feja, po qëse ky nuk njeh rregullat se kur njeriu nxjerr nga feja dhe çfarë kushtesh ka vendosur dietarët për të çështje. Nuk i lejohet i personi. Përkundazi, njeriu duhet njohë mirë rregullat që të gjykojë me drejtësi. Dhe problemi i njeriu kush është? Është padrejtësia edhe ignoranca. Edhe këto janë dy problemet e llojit njerëzor, siç thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Ata e mbarti njeriu, domethënë e mbarti përgjithësinë. E mbarti njeriu, ai ishte i padrejtë dhe ishte i paditur. Kështu që nëse ne dëshirojmë të flasim për njerëzit, siç ka treguar Sheikhul Islam Taimi, është bazuar te ky ajet dhe ka thënë duhet patjetër të kemi këto dy cilësi. Këto dy cilësi patjetër. Drejtësia edhe dienia. Drejtësia domthon t'i japësh çdo kujt hakun e vet, pa i rënë atij, domthon pa e tepruar dhe pa i lënë mangët. Dhe dienia, të njohësh kufit e Allahut që ka vendosur lidhje me këtë çështje dhe të njohësh gjendjen e tij. Po qëse ti nuk i njeh kufit e Allahut dhe nuk e di se çfarë rregullash ka vendosur ehli Sunnetit dhe xhamatit në këtë çështje, atëherë është fatkeqësi që të flasësh për këtë çështje. Është fatkeqësi dhe i hap umetit probleme shumë të mëdha. Prandaj kjo është shumë e domosdoshme që njeriu të njohë këto rregulla përpara se të flasë. Përndryshe, thot o Allah, unë jam i paditur, edhe ti më fal mua për padijen time. E rëndësishme është domosdoshmë që këto çështje janë të mëdha, të rëndësishme dhe ne duhet i sqarojmë ato, mbase tash nuk mund të sqarojmë të gjitha, por e rëndësishme që hoxhallarët duhet i sqarojnë ato tek njerëzit që ata të dinë ato dhe
ti besojnë ato siç ka urdhëruar Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Domethënë dihet që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush i thot vllajt të tij qafir, o qafir, kjo fjalë do t'i kthehet njëri prej të dyve. Ky është hadith i saktë, dhe ky është hadith shumë i frikshëm. Normalisht i thuash vllajt musliman o qafir, kjo është fjalë e madhe, është fjalë shumë e rëndë. Madje në një hadith tjetër thuhet që ti thuash vllajt musliman qafir është njësoj sikur ta vrasësh atë. Është njësoj sikur ta vrasësh atë. Kjo është shumë e rëndë. Shikon domethënë fillon njeriu domethënë bien në zjarr të xhenemit, me anë sa gjë, janë zjarr to, mirë po nga ana tjetër gjithashtu është një zjarr tjetër. Edhe ky zjarr është ai që ka treguar Qadhi Iyad, për dietarëve ka treguar ixhmaun e ulemave, thotë kanë rënë dakord gjithë dietarët thotë që kush nuk e quan atë që është mosbesimtar, nuk e quan qafir, ai thotë ka dalë nga feja e muslimanëve. Ose thotë ai person i cili dyshon a janë asnjë qafira ata. Ose heshtot, nuk i them as besimtar as qafir thotë. Domethënë, nëse ti e quan atë person që s'është musliman fare, as pretendon njëri që ka qenë musliman, mund të jetë krishter, mund të jetë xifut, mund të jetë komunist. Ai nuk pretendon se është musliman. Ti thon jo, nuk i them ti personi qafir. Thot Qadhi Iyad, thot kanë rënë dakord gjithë dietarët e Islamit që ky person i cili dyshon te kufri këtyre njerëzve, ai del nga feja, sepse domethënë Allahu subhanahu wa taala ka quajtur këta në Kur'an qafira. Edhe nëse personi domethënë nuk i quan këta qafira, atëherë domethënë ai në të vërtetë ka dyshuar në Kur'an. Kështu që njeriu po ta shikosh me vëmendje gjendet mes dy zjarreve. Zjarri i parë është zjarri që është zjarri i akuzës së muslimanit me kufër. Ti thuash muslimanit që ti je qafir dhe kjo është shumë e rëndë. Edhe e dyta është që ti mos e quash atë që ka qytë Allahu dhe dërguari i tij qafir. Atë që ka qytë Allahu qafir mos i thush qafir. Dhe kjo është dyshim Kur'an. Të dyja këta janë dy zjarre. Edhe ai që shpoton për dy zjarre është ai i cili rrin mes. Shumë rrezikshme ti jesh këtej apo ti jesh këtej. Për këtë arsye është shumë e domosdoshme që besimtari të mësojë të gjëra. Prandaj nuk i takon njeriu të thotë kjo çështje nuk duhet mësuar, nuk duhet sqaruar, sepse kjo është çështje e rrezikshme. Është çështje e rrezikshme. Përkundërzi themi, sepse është çështje e rrezikshme, sepse është çështje e rrezikshme, për këtë arsye ne duhet ta sqarojmë të çështën, duhet të flasim për të që njerëzit të dinë kufijtë e saj dhe të ruhen prej tejkalimit të këtyre kufive. Ose që u thash, unë nuk pretendoj që vëllezërit muslimanë të dinë të gjitha detajet, por duhet dinë disa gjëra kryesore, të cilat u japin atyre një si thua një vaksinim kundrejt sëmundjes së prishjes së akidës nga ana e murxhive apo nga ana e xhawarixhëve edhe atyre që u ngjajnë atyre. Gjithashtu, domethënë muslimani duhet të njohë domosë kush është besimtar dhe kush është mosbesimtar, sepse kjo ka lidhje me shumë çështje fetare. Për këtë çështje për shembull kemi çështjen e martesës. Allahu i madhuar ne ka ndaluar në Kur'an që ne të martohemi me ato gra që nuk janë besimtare. Dhe kjo tregon që ne kemi detyrë ta dimë se kush është besimtar, kush nuk është besimtare. Se po qëse ne nuk e dimë, atëherë ne nuk kemi si ta zbotojmë këtë ligj që ka vendosur Allahu i madhuar që ai ka ndaluar që ne të martohemi me mushrikët ose me mosbesimtarët. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa taala ka ndaluar për burrin të martohet me grua mushrike edhe për gruan muslimane të martohet me burr mushrik. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ne na ka ndaluar që ne të ham mishin atij personi i cili nuk është musliman. Pra ne profeti sallallahu alajhi wasallam thotë kush i drejtohet kiblës ton, kush dëshmon dëshmin ton, i drejtohet kiblës ton dhe thotë ha mishin ton, thotë ai është musliman. Domethënë që kush ai personi i cili nuk i drejtohet kiblës, që nuk falet, ose ai personi i cili nuk ka hamishin muslimanëve, ose domon hamishin mushrikëve, domon normalisht ai ka rregulla të tjera. Dhe besimtari normalisht nuk i lejohet në fenë islame që të haj mishin e mushrikëve. Dhe normalisht njeriu nuk ka mundësi që ai ta di se kush është besimtar, kush nuk është besimtar,
Nuk ka mundësi të ruhet për këtë harami nëse nuk e di se kush është besimtar, kush nuk është besimtar. Por kjo është shumë e rëndësishme që ta di. Edhe normalisht kjo në realitet domethënë jo gjithmonë është shumë e vështirë. Po ka disa raste janë të qarta që ky është besimtar, ka disa raste janë të qarta që ky është mosbesimtar. Aty ku ke dyshime pastaj, nuk është kush që ti nxjerr gjykime. Po vëlla, ku dyshon, hesht. Nuk të merr Allahu llogari po qëse ti hesht kur ti nuk di, por do të marr Allahu llogari po fole. Po doli fjala nga goja, nuk e kthen dot më mbrapsh. Kur ti ke dyshime, a është besimtar ose besimtar, hesht, mos fol. Po ka vend për turit, ka vend për, po qëse do të ruhu, s'të thot njëri pse ruhesh. Kur ti ke dyshime, ruhu. Alhamdulillah. Feja është e gjerë. Ka vënë Allahu i madhëruar të quhet al-wara. Al-wara, do mund të ruhesh për gjëra të dyshimta. Ruhu. Ky person i cili arrin deri në të lloj pike që ti vendoset pikpyetje normalisht, ti domethënë se ke fajin ti që ai e ka vendosur vetëm vend pikpyetje. Bën vepra të tilla të cilat domethënë ti e vendos në pikpyetje, mos amishin. A marr gjykimin kur ta nxjerr gjykimin nga goja, ma ato mirë, ma ato shumë mirë sepse je mes dy zjarreve. Edhe japësh llogari përpara Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala na ka ndaluar që ne ta bëjmë ta bëjmë të parë që na drejtojnë edhe ta kemi ne për detyrë të bindim me atij, person që s'është besimtar. Madje profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, hadithin e saktë, kush i thot munafikut ose njeriu të prishur ose një transmetim mosbesimtarit i thot zotëri, thot ai ka zemëruar Allahun, sepse thot domthon kush i thot munafikut zotëri, thot ka zemëruar Allahun sepse nëse ai është zotëria juaj, atëherë me të vërtetë ju keni zemëruar Zotin tuaj thot. Nëse është zotëria juaj, me të vërtetë keni zemëruar Zotin tuaj. Sepse Allahu nuk na ka lejuar ne që ne të vendosim në pari tonën një person që është besimtar ose që është munafik. Edhe normalisht njeriu ta di, domethënë, ta zbatoj këtë lloj rregulli, duhet di se kush është ai që është besimtar dhe kush nuk është ai që nuk është besimtar. Por që ta dish, duhet të mësosh rregullat që kanë vendosur dietarët, argumentet fetare për këtë çështje. Këto çështje normalisht nuk janë në thjeshta, por mundet që njeriu të marrë të krijojë një përshtypje të qartë për to në mënyrë të shkurtuar. Gjithashtu kjo ka të bëjë edhe me çështjen e trashëgimisë. Vdiq një person edhe la 3 fëmijë. Vdiq një musliman la 3 fëmijë. 2 ishin mosbesimtar, 1 ishte besimtar. Kush e trashëgon atë? Trashëgon vetëm që është besimtar. Po nëse ti nuk e di kush është besimtar, kush nuk është besimtar për tyre, atë ti nuk e di se kujt i tregon trashëgimia. Nëse ti e quan fëmijën tënd besimtar kur ai s'është besimtar, atë do t'i japësh atë pasuri, ndërkohë që ti nuk i takon. Ndërkohë që pasuria i takon vetëm njëri prej tyre. Kjo është trashëgimia, gjithashtu te çështja e xhenazës, nuk i lejohet besimtarit që t'i falë xhenazën atë që s'është besimtar. Muslimanit nuk i lejohet të falë xhenazën atë që nuk është musliman. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala e ka ndaluar profetit i tij sallallahu alaihi wasallam që t'i falë xhenazën munafikëve. Gjithashtu e ka ndaluar të falë xhenazën mosbesimtarëve, dhe e ka ndaluar që të kërkojë falje Allahut për mosbesimtarët. Ma kana lin-nabiy walladhina amanu ay yastaghfiru lil-mushrikeen. Nuk i takon profetit dhe atyre që kanë besuar të bëjnë istighfar për mushrikët. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme që besimtarët të di kush janë këto kufi. Këto normalisht përdesë ka treguar Allahu në Kur'an dhe profeti sallallahu alajhi wasallam hadithe të sakta. Dhe përderisa në lidhje me këtë çështje, me këtë emrin besimtar dhe mosbesimtar janë lidhur kaq shumë ligje, ato normalisht duhet të jenë të qarta, edhe ato nuk janë shumë të vështira për të njohur nga besimtarët në aspektin e përgjithshëm. Gjithashtu, domethënë, nuk është lejuar që besimtari të lutet për atë që, domethënë, nuk është besimtar, vetëm në rast kur ai është gjallë, të lutet për të, domethënë, për ta udhëzuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe pika e dytë që ne na nxit për të folur për këtë çështje është se profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në hadithin e saktë që transmeton ashabus sunen. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam janë ndarë xhifutët në 71 grupe. U ndan krishterët në 72 grupe. Dhe do ndahet ummeti im në 73 grupe. Të gjitha janë në zjarr përveç një grupi. I thanë sahabët, o i dërguari i Allahut, kush është ky grup? Tha, ky grup janë ata të cilët ecin, janë ata të cilët ecin në rrugën time dhe në rrugën e shokëve të mi. Edhe përderisa profeti sallallahu alajhi wasallam na ka treguar që ummeti sa do ndahet në grupe, atëherë ne duhet dim
se kush është e vërteta që të ruhemi për këto grupeve. Edhe siç kanë treguar dietarët, kanë treguar selefët, që grupi i parë i cili ka dalë, grupi i parë që ka devijuar nga e vërteta kanë qenë Khawarijët. Edhe këta Khawarijët ishin ata njerëz të cilët i nxorrën muslimanët nga feja padrejtisht. I nxorrën muslimanët nga feja padrejtisht dhe i quajtën ata mosbesimtar. Kështu që kontradikta e parë që ra në umetin islam ishte në këtë çështje. Do tregon sa e rëndësishme kjo çështje. Edhe selefët kanë folur për grupet e humbura. Prandaj ka treguar Sheikh Hussein Taimie në librin që ka treguar në të që dietarët e parë që kanë folur, selefët e parë që kanë folur për çështjen e grupeve të humbura ka qenë Yusuf ibn Asbati dhe Abdullah ibn Mubarak dhe kanë treguar domosdoshmë që grupet e humbura ose burimi i grupeve të humbura është nga 4 grupe që janë Rafidhit, që janë Khawarijët, Qaderit dhe Murxhijet. Kështu që duhet që ne të njohim se kush janë këto grupe që të ruhemi prej tyre. Normalisht në mund të tregosh çdo të gjitha për njerëz, por tashti na duan në mësimet tona na duan që ne të njohim shkurtimisht se grupet që kanë humbur në çështjen e imanit. Që ne të ruhemi prej tyre sepse jo sepse thjesht ato kanë qenë dikur, por sepse ato ekzistojnë sot. Edhe ne në çdo moment jemi të cënuar që të rrezikojmë besimin ton duke rënë te ky grup që është këtej apo te ky grup që është këtej. Prandaj është shumë e domosdoshme që ne të njohim gabimet e tyre për të ruajtur prej tyre. Këto domethënë janë shkurtimisht të vëllezër, domethënë arsyet të cilat ne na nxisin për të folur për këtë çështje. Edhe po u them kjo çështje është shumë herë edhe më e madhe se domethënë se sa domethënë ne po përpiqemi më shpjegoj tash edhe nuk mundet domethënë që ne ta sqarojmë atë për domethënë për gjysmore apo për 5 domethënë për 5 mësime rresht për shkak nga gjysmore se cili mësim është shumë e vështirë këtë gjëje. Por ne do përpiqemi që të bëjmë një shkurtim në maksimum duke u treguar si më thën temat kryesore dhe disa argumente të shkurtuara që besimtari i cili do të vërtetën të bindet mbas argumenteve. Edhe un po u themi diçka në përfundim tash. Ajo që kam vënë unë te grupet e humbura, çfarë i ka çuar ta në humbje? Pa u futur domosdoshmë brendësi tek çështja e dëshirave që dihet, çështja e dëshirave diçka tjetër. Po në aspektin e jashtëm, devijimi në argumentim. Devijimi në argumentim është problemi kryesor i grupeve të humbura, të cilët domosdoshmë kanë humbur nga e vërteta, qoftë Khawarijët, qoftë Murxhijet. Të cilët do ta shpjegojmë se kush janë Khawarijët dhe Murxhijet në mësimet e ardhshme. Edhe devijimi në argumentim nuk do të thotë që ata s'kan argumente, prandaj domosdoshmë këtu duhet të ketë shumë kujdes besimtari mos mashtrohet kur shikon një person thotë un kam argumente. Sepse argumentet mund ta pretendojë çdo kush, por argumentet fetare duhet të kenë një cilësi. Kjo cilësi është cilësia e bashkimit të argumenteve. Prandaj nuk lejohet që ne të marrim disa argumente e të hedhim poshtë disa të tjera. Kjo nuk lejohet. Dhe këtë lloj gjëje pikërisht kanë bërë grupet e humbura që humbën. Po ti shikosh Murxhijet, kanë marrë disa argumente dhe kanë lënë disa. Ti shikosh Khawarijët, kanë marrë disa argumente dhe kanë lënë disa. Dhe kjo i ka çuar këta që të humbin nga e vërteta. Kurse ehli Sunneti ka marrë gjithë argumentet ka bashkuar me një tjetër dhe e dyta që i ka çuar ta në humbje është që ata kanë kundërshtuar ixhmaun e umetit islam. Domethënë, janë përpjekur që të shpjegojnë argumentet e Kuranit dhe Sunetit jo në atë formë që kanë shpjeguar selefët tan, por me logjikën e tyre, ose duke përdorur kuptimin gjuhësor. Në një kohë që këtë çështja e imanit nga çështjet më madhështore të cilën ka shpjeguar Allahu dhe dërguari i tij, dhe shpjegimi i tij është shpjegim më i qartë. Kitabun fussilet ayatu, thot Allahu i madhuar, ky është një libër në të cilin janë sqaruar ajetet e tij. Edhe përdesë çështja e imanit pas këto lloj vlere kaq të madhe, atëherë Allahu e ka shpjeguar i bi që Allahu e ka shpjeguar shumë qartë dhe profeti sallallahu alajhi wasallam shumë qartë. Kështu që nuk kemi nevojë që të themi që në çështën e imanit do kthehemi në kuptimin gjuhësor, çfarë kuptimi ka imani, kuptimi gjuhësor dhe për kësaj nxjerrim se ç'është definicioni i imanit. Sepse imani ka shpjeguar Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Kështu që të largohesh nga shpjegimi i Allahut dhe dërguari i tij për shkuar te shpjegimi gjuhësor, kjo është në vërtetë është një domosdoshmë devijim i cili domosdoshmë është devijim i qartë. Edhe un po sjell një shembull për të kuptuar këtë çështje, çështjen e mjekrës. Mjekra, ne dimë gjithë se ç'është mjekra. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar shumë hadithe që
Domethënë besimtari duhet ta lëshojë mjekër. E vini sa njerëz të cilët tash duan që të devijojnë nga ky lloj kuptimi që ka dashur të tregoj profeti sallallahu alajhi wasallam të hadithe dhe thonë: mjekra në gjuhën arabe çfarë është? Shikoj fjalën të kuptim gjuhësor. Thotë mjekër quhet çdo lloj qime e cila del mbi fytyrë, qoftë edhe gjysmë centim, gjysmë centimetër. Edhe un po them, kam pyetur një person që ma vetëm për dietar, thonë e pyeta në telefon dikur para rreth 10 vjetësh, kujtohet. Dhe i thash kështu domthonjë që unë desha domthonjë ta marr fjalën e tij si argument kundër atyre të cilët domthonjë e shkurtojnë mjekër. Ai më dolën të kundërt. Më tha mu, mjekër quhet në gjuhën arabe çdo lloj qimi që del me fytyrë, tha, kështu që kjo quhet mjekër është saktë, nuk ka problem sepse e shkurton, tha. Qoftë sikur ngjelë gjysmë cantimi. Edhe ky është një lloj devijimi, domthonjë që ti të marrësh kuptimin gjuhësor e të largohesh nga shpjegimi i shariatit. Domethënë, normalisht që domthonjë arsyet janë të shumta, po të shikosh me mendje ato janë arsye shumë thjeshta, edhe shumë të rrezikshme, të cilat e çojnë njeriu në devijim, sigurisht e thash në fillim fare që Ibn Abbas u tha Khawarizhve kur i delegoi me ta fqim fillim fare u tha, a ka ndonjë sahab me ju tha? A është ndonjë prej shokëve të Allahut, shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam, të dërguarit të Allahut, shokëve të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam me ju? Than, jo. Për kësaj kuptohet që ata njerëz kanë qenë të humbur, sepse ata sollën një lloj besimi i cili ka ekzistuar në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe ky është bidati dhe humbja e vërtetë. Allahu shpëlojë mirë të gjithëve për dëgjimin. Vazhdojmë inshallah në mësimet e ardhshme. سر البكاء وعن الأماني والمعاني عن معنى الوفاء وعن الرضا بالله إن حل القضاء وعن الفؤاد محلقا كالطير في جو السماء عطر القلوب أريجه قد فاح